Hala shqipe ki Floriani po m'jep, ha. Shumë FLM bruda. Ma dha shqipe një 70 bilion për sekund. Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët në video e re. Sot do luajmë lojën Bia Lucky Block. Shqipe do të me kanë një Lucky Block dhe do të me shku të këto bazat. Edhe ki të merr shqipe edhe na bon neve spin. Çfarë na bjen ne e marrim shqipe. Hajde shohim çfarë loje është, a mundna me marr çto be. Hajde. E morëm shpe qëto Lucky Blockin. Ku e kena bazën qëtu. Hajde me po çfarë na bjen prej Lucky Blockit shqipe. Hajde. Orangutini ananasini. 1800 për sekund shqipe. Jo, shumë keq. E bëjmë pak upgrade. Marrim pak pare dhe bëjmë upgrade speedin shqipe. Hajde e bëjmë upgrade speedin. 20 e bëjmë shpe. Hajde. Shpe do të me i këti. Shpe shini. Këti sën, sën për ikëm shpe. Hajde me pa tash. Hajde tash me çfarë na bjen. Hajde shpe do të me ik prej këti. 10 për sekund. Jo shumë i fort. Coco fanto elefanto. Po e vënojmë shpe qëtu, i marrë me i parët. E bëjmë upgrade prap speedin shpe. Tash ta shoh ja mujna me ik prej këtij farmerit këtu shpe. Shpe mos harroni me shku videon deri në fund dhe ta lëni një like, subscribe. Nëse ju pëlqen shpe videot me brainrot dhe nëse doni më shumë video me brainrot, loja shpe loja me brainrot, mos harroni me bë like dhe me më thonë në koment çfarë loje doni të luaj. Hajde vazhdo. Oh, ka më ma dhanë. Oh, Florian shpe, shqiptar kanë. Oh, 1.5 milion shpe. Po le më shumë bro. A mujna me ba rebirth be? Me ba më rebirth. Me ba rebirth sa të mujna shpe. I tha shpe. Po le më shumë për brainrotin. Shpe na ka nimu shumë qaj brainrot. E morë edhe një lucky block këtu. Hajde me hap. Gangster futera kriminalera. Jo shumë e fort, po s'është keq. Do të me ble edhe një lucky block këtu, shpe muna me ble si skin, nuk e di çfarë është atë bën ma të fort, apo nuk e di çfarë. E shoh mi tash. Që muna me bre, me ble 70 milion, hajde shkojmë tash. Hajde me pa ku muna me shku, farmerit i ikëm, mafia bossit, këti i ikëm. U, këti së në ikëm shpe. Hajde ta shohim çfarë na bëjmë këtu. 1.6 mi. Si ai tjetri që e patëm duket sa. Sa di ja ke Orangutini ki po. ananasini. Njësoj ka na shpe. Me ba pak upgrade që këtë bazën këtu. Hajde me marrë parët, me ba pak upgrade. 100.000 për sekund. Me ba shpe një 1 milion për sekund, ma mirë. Mirë është tash, 100 milion i kena. A mujna me ba speedin upgrade këtu, po. Hajde shkojmë tash, tash shohim çfarë mujna me ba, mujna me ik këti. Qëti ja mujna me ik, e ikëm po, ja, këti s'pe ik. Do të me ba ma i shpejt shpe për me ik këti. 1.3 mi prap shpe na ra legendari. Frigo camelo buffo fardello. E lam qëtu. E bam shpe këtë 126 milion, 26 milion për sekund shpe e bam këto. Special është shpe ky. I kena 450 milion shpe. A mujna me ble një kësi Lucky Block këtu. Po mujkim. E pikin. Edhe do të me ba rebirth. Na u dufan 400 milion për rebirth. Na i bon shpe shumë shpejt ki, është shumë i fort. U bam rebirth. Me mledh pak parë me ba speedin upgrade. I kena 360 milion. E bam speedin, hajde shkojmë tash. Hajde, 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 hajde. A mujna me ikë be këti? Ikë. A, këti së më për ikë shpe. Po hajde shoh me këtu çfarë na bjen shpe. 3.5 mijë për sekund shpe. Jo shumë i keq. E bojna pak upgrade shpe këta se na duhet. Ti bajnë shpe, si për këtine ka 1 milion nuk i shkon këtë shpe. Na kish një mu shumë. Hajde. 6.9 milion për sekund. Nuk janë shumë të fort, ki ma i fort, që është se është special. Po nuk ka lidhje, e blejmë edhe qëto speedin. Që në ka dhanë një gift, 10.000 pare, në s'ja vlen shpe 10.000 pare. Na morë prap ki shpe s'pojnë atë i këti. Shumë i shpejt po është, duhet me ba speedin shumë ma shumë upgrade. Qëto mithikat s'po na duhen bëj që janë shumë të fort. Po prap shpe nuk është shumë keq se na duhen part. Duhet me ba pak upgrade. E ba bërëm shpe 1.8 milion boll është. A mujna me ble naj lucky block be këtu. S'po mujkim. Sa ke be lucky blocki ta shoh shqipe. 15 bilion. Shumë. Hale e marrë me qëto experience shqipe kena speedin tash. Hale mujna me i këti. Mas shumë i shpejt be. Hejve na. Hajde, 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 hajde. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Me e ba pak upgrade që këta. Au shqipe, s'po na jep na njani na një të fort. Shqipe, që ki Florian në e dha parzit një shumë i fort. Këtë specialin në e dha ki. E morëm një lucky block. Hajde me hap. Capu capu cappuccino assassino! Hiq s'po kena fat shpej. A, s'po jam tu i ikë be qëtive. Hejve na. 2000 për sekund, po s'po ja vlejmë be shqipe kjo. Ballerino lololo. A të vënojnë vend qëti. Ta bëjmë pak upgrade që të bërëm pak na bëjmë pare. 3 milion bollash. Po, qka më duhet be ky? S'po kena pare. A jam me ba upgrade që jo. Shumë pak e ba upgrade, po s'besoj që ik në këti shpe. Ave. Hajde, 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 ik, ik, ik. I Un majtë se pinguino nel përvnojnë atë deserto qëta. che fa bla bla bla. Cili keve. Vend qëti ka shumë i dopt është. Hajde me ba upgrade. 10 milion për sekund. 16 bilion na do unë shpe. Shumë pare po na lypej. Me i ba qëto mithika që janë ma të fort shpe. Të legendarit që janë shumë të fort. Hajde një gift këtu. 1 milion pare, s'po na duhen shpe 1 milion pare. E ka përceju a shpe atë mumjen aty, ta shohim çfarë na bjen prej këtu. U, Divine 6.5 mi. Shpe unë kam me marrë plot qësin e Divine ata shohi. Ta shoha muj me marrë plot edhe e shti videon shpe unë pak. Kjo me ba ma shumë pare. Shqipe ky Floriani ma dha një brainrot këtu. 7.2 milion. Sa i bërë, shqipe çfarë është kjo nuk e di. Po e bojnë upgrade se s'po ka, s'po është upgrade. U, fora më bro shumë. Ma. Hala po më jep shpej. Ma dha qëto. Me ba upgrade. 100 milion për sekund. Me ba dhe qëto pak. S'ka ma shumë i fort, po nuk ka lidhje shpe. Po e bojna qëto cyberin, shpe se ma i fort është. Edhe me shku shpe ta shohmi tash, po prapë s'po kena pare shpe. Po e provojmë a mujna me marrë nëse. Shqipe ma dha një 9 bilion për sekund, ej. Ku ku ej, shumë fola më shqipe këti djallit. Tash mujna bëjmë ba rebirth, mujna me ble në Lucky Block këtu. E blejmë qëto. E kena shqipe 1 trilion këtu. Ta bëjmë speedin pak upgrade. Se disa ke Lucky Block i ri, 500 bilion. Ta shofmi a mujna me i mri. Jo, duhet me prit pak për pare, po shkojmë shqipe ta shofmi ku mujna me mbri. Hajde. Parë të mbrijëm qëtu. E ka përcim këto të mbritëm të kishpe. Te werewolfi. Ta shohim çfarë na bëjën këtu. Divine, s'na duhet shpek. Me shko edhe në herë me provu, ta shohim sa para na u bë. Hajde. A kena një trilion, jo shpe. Hajde me shku. Hajde, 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 hajde. Me pa çfarë na bjen këtu. Inshallah shpe naj sekret. Sekret nuk o të shpe. Po shpe sekret është. Besoj se është i fort, qaj djali shpe na dha shumë. Uno show strepitoso. Shumë të fort na ka dhanë shpe. Jo na ba shumë të fort. Qaj djali na i dha që Floriani shpe. Hajde shpe me ba upgrade. 744 trilion shpe. Shumë i fort është ba. Hajde me shku me marrë dhe na një. Edhe me ble një Lucky Block shpe këtu. Hajde me po çfarë na bjen shpe. Ja dhe Divine nuk është shumë i fort beki. Po e marrë me shpe s'ka lidhje, vem të na një ma i dop. Le rulle rulle rulle. Cili është ma i dop që ki shpe. Me të ba, sa të mujna me ba. 500 milion. Do me prit për një trilion shpe, a? A ke 500 bilion duke ta. Hajde. Po shpe 500 bilion e morëm qëto. Edhe po shkojmë shpe ta shohim tash mos më na bjen na brainrot më i fort. Hajde. Hajde me pa. U, 22.000, 88 sahur shpe. U, besoj se është i fort shpe kjo. Te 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 sahur. Hajde po e vënojnë ashtu. Me ba upgrade. Shqipe po thot ki faun si shumë jam gëzu për që jam këtë video. Shqipe edhe këti i thom faleminderit shumë që mi ka dhënë brainrotat. Hajde shqipe mi marrë power tash. Hajde shqipe me shku me pa tash a mujna me marrë në brainrot. Se disa ke për rebirth 25 trilion. A mujna me ka përcibe për këtu. Jo shqipe. Ej, du me shku që atje shqipe se për çfarë brainroti na jep, ha. Le rulle rulle rulle. Hala shqipe ki Floriani po m'jep, ha. Shumë FLM bruda. Ma dha shqipe një 70 bilion për sekund. U, 500 bilion për sekund. Oh, e shumë, shumë pare kena ba, ha. A mujna me ba speedin. Shqipe po ju përshëndet ki. Ki faun si shqipe. A shqipe tash me vazhdu ne. Se dol shqipe ki nuk e di çfarë pa dol pi loje. E bam upgrade shqipe speedin. Ta shofmi tash a mujna me shku ma tutje. A i kena ba be një 25 trilion shqipe na duhen. I kena 20 trilion, 25 shqipe e bojna. E marrim një Lucky Block 3. Kështu që shkojmë ta shofmi a mujna me kapërci prej këtu. U, kapërcim, shqipe ta shohmi këtu çfarë na bjen, ha. Hajde, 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 hajde. U, Sekret Mateo shqipe. Se di është shumë i fort apo. Ta shof. Matteo! Mateo. Hajde shqipe me vnu qëtu. O bambe. U, i bam shqipe 33 trilion. Hajde pe vnujna qëtu. U, e kena ble qëto shqipe qëto Lucky Blockin. Ta vajmë pak bazën upgrade. E kena ba shqipe me 3 kat. I kena 13 trilion. Ta vajmë qëto Mateon sa të mujna shqipe. Hajde, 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 hajde. 4 bilion për sekundë shqipe. Edhe qëto duhet me ba shqipe, se njësoj janë këto, vetëm se është ma shumë level ki. Kjo është 50 level, kjo 37 shqipe. Hajde shqipe. A sa është rebirthi, 25 trilion. A mujna me mlej. Shqipe, me kaq du me përfundu, shqipe. Nëse doni pjesën e dytë me këtë lojë, me këtë super lojë, mos harroni me ba like, subscribe, ta lëni koment. E falenderoj atë djallin shqipe që na i dha këtë brainrotat. Këto brainrotat shumë fort, ka 400 bilion. Kështu që shihemi në video të radhës. Bye bye. Ju rujt Zoti.